I cilësuar si një nga shqiptarët më të kërkuar në Meksik, Kadri Porti raportohet të ketë hyrë në territorin e Shqipërisë. Porti rezulton i kërkuar nga Interpoli në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar për trafik droge, ndërkohë që mbi të rëndon edhe akuza për vrasjen e një qytetari në Meksik. Burime nga inteligjenca meksikane. Zemër, hajde ulu pak, hajde. Universal që Kadri Porti. Po hajde. Është një nga 45. Po hajde mos të kadalë emrin televizor. U ba, hajde pak. E u, ti një punë ke gjithmonë, gjithë ditën në telefon. Jo, jo, do shkoj vetë, për një javë mbyllet kjo punë. Nëse pa falsmen, më vjen të mërë si shkish që të them për je i pushuar nga kjo punë. Qa thonë? Alo? Senjor Porti. Kush është? Ke basa sera ora ke toda la policia te persigue. Qa thonë, ba? Escúchame con atención, Kadri. Prepárate para lo peor. Po ikë, amigo, ikë në lerat, ikë. Alo? Alo? Më shpirë, dëgjoj se kam vetëm 1% bateri, më dëgjoj... Tra bateri edhe ty. Dera! Ani nga dera! Ashtë të mbyllur? Po, më ka lidhë me zingjir. Ku është matja? Matja joj? Me zingjir? Po. Kush? Kush joj? Po kush jeti, më vla? Kadri Porti! Kira i mafiozi. Po shkoj të marë tranqën. Erdha. Nuk duhet të të gjemë, jetë të...
vjetë, 20 vjetë. Ka dhe ditë lidhë sot e sot. Që doli? Thuaj të shirën të në. Pushi. Surprise. Po bësh edhe 100 vjeç e shpirt. Më që përbë shpirt që surprise shka. E po kjo ishte mënyra e vetme të të bëja ta festoje ditëlindjen një herë në shtëpi, jo në punë. Më shpatë. Po që ka që ka me blidhë dhe si gjirë. Svenu në gjithë. Ok, Svenu. Shta buhe kështë e kurtisi herë. Me gjithë dhe tajtë. Zatë që një të zotë. Gjallë fiksë të thonë. Policia ambulanca, lajme që. Edhe shefin tine kështë impliku. Jetë shmen me. Shefi? Qështiri ka shefi?